Mirëmbrëma miqtë të profilit, edhe këtë djelë me ju do t'jem unë e Dona, ndërsa, falë të ftuarit tonë do t'jemi në gjandje të mësoj më shumë për botën e muzikës. Pyetjeve si sa dilë të këndojnë artistët tonë, si duhet jetë një këngë ta mamë, e shumë pyetje të tjera do t'ju përgjigjet për nesën të Florent Boshnjaku. Florent, mirë se erdhe dhe faleminderit shumë që gjete kohë me gjitha ty në angazhime që i gjithë për neve. Faleminderit shumë, faleminderit edhe për ftesën. Florent, a të kujtohet momenti kur ke thonë po vendosim u bë kompozitor? Nuk ka ekzistuar ai momenti që unë kum vendosa, ajo ka ardhur në mënyrë natyrshme. Tash rrugës për në studio këtu te kjo u kësi pak memoria me hotelin Kristal, do të thonë që kemi shumë afer në atë hotel ku punu para ndërsta 27 viteve. Edhe unë vitin që ka kalu e kum festu 30 vjetorin që jam muzik. Edhe çdo moment i jetës, do të thonë, ka ndodhë në mënyrë natyrale, çdo sen ka ardhë natyrshëm. Që edhe pjesa kur kum vendosë më marrë me kompozim, kërë në tërë shumë këmë bu muzikë gjallë me vite, jo marë me muzikë prej moshës 6 vjeqare. Po ja ku misë me punu, me jetu prej muzikës veç kërë i këmë pas 14 vjetë. Shtu që është periudhë dhe gjatë, ka shumë punë para prakirë se me vendosë me bu punë autorialje. Ka pas shumë grupe, shumë bende në atë kohë, kemi qenë tri, kemi pas një qizime, Radio Prishtinë. Edhe masa saj, periudhë, në fakt për incizimeve të para që në bëhë ndërshëta në vitin 86 në grupin Horizonti, ka qenë grupi një rock band i cili ma vonë ka kalu në grupin Oda. Më thonë, grupi Oda para se më kriju, grupi Oda ka qenë grupi Horizonti, pa shumë ata antarë kemi qenë. Ai grup është formu në 85 ndërshëta në diku, kemi incizu në 86 në Radio Prishtinë atë kohë. Pra, ndoshta e vetëm më thonë për 86, sa dhe pse edhe para asaj këm pas incizime për thmi, mirë po si punë autoriale ku veç këm fillu me orkestru e tjera, ndoshta muj me gje e vitin 1986, shumë moti. A është marrë me qenë kompozitor, apo antarin një bendit që performën live? Po, ajo është pytje, a do në babën, a do në nënën më shumë. Të dyat normalisht janë shumë dërlidhëna me njona tjetëra, po flasim për një sen që dashnia, që shë thashe dhe parës, si për prindi, nuk mund është me dalu. Edhe bendi, pra dhe muzika live, po njëjtë edhe muzika cila është autoriale, e ka vleftën, e ka rëndësinë, dhe gjdo sen që përjeton e ka rëndësinë e vetë një. Kështu që të dyat nuk i kisha nda, unë kom pas fatë që i kom përjetu edhe këtë pjesë edhe këtë pjesë, ndoshta që edhe më bën edhe me e thonë edhe me një vetën të përmbushëm. Që ka nëse vendosë më rikëti grupi Oda? Po, grupi Oda në fakt... Ndoshta për një koncert humanitar, se diqka për një arsye, nëse jo për gjithë në luftisti dhe? Ne kemi pas tendenca dhe ka qenë para një 3-4 viteve, kur i kemi përpunu dhe kongë njëra. Edhe ajo kongë edhe pse nuk u bo videoklipi saj, se për atë videoklip jemi bledhë disa herë, më shku në gjirime dhe nuk e ndodhë dikur, për fatë keqë. Mirë po kanga u mirë prejtë shumë mirë, si normalisht si përfonim. Mande ishim planet, veç janë 2-3 kangë cilat kanë betë të pa realizume, dhe ideja ka qenë, pra me thjesht me uri këthy, mirë po përshka ka angazhimeve, ka qenë e planet, se cili me angazhime tjera. Edhe kërikëthimi si bend, normalisht, unë mendoj që duhet me qenë shumë ma serios, edhe aj seriositet, jo që kam ungu, po nuk kemi pas kohë thjesht për ata që ka ne kemi kërku. Të më tonë kërkesa ka qenë shumë atë ndaja, se veç një rikëthimi thjesht, ose prapë mbledhë dhe me bo diqka veç hajtë përbojmë për hirë të asaj që jemi mbledhë. Mirë po kemi pas një koncert fenomenal, një gjarje shumë mirë, cilën e kemi përjetu si rikëthim në Montreux Jazz Festival në vitin 2012, është një moment që normalisht është ndërë sukseset tona ma të ndoja, është sukses shumë i madhe dhe për këtë vend, grupet shqiptare kanë marrë pjesë me një festival e që njota, është shumë festival i njota në gjithë botë. Pra ne si grupi
Oda kemi performu atë natë dhe ka qenë një koncert fenomenal. A të kujtohet se momenti i parë kur kemi performu live para publikut? Po, herën e parë që më dalë para publikut, në fakt ka qenë, kur më qenë 7 vjeqarë, shkollë fillore, edhe shkollë fillore ku më kry në Prishtinë, shkolla tani quhet Fajkonica, edhe herën e parë që më dalë para publikut, kom qenë me fisharmonikë, sepse edhe shkollën e muzikës se kom kry për fisharmonikë, edhe ajo mësuesja më tha, qëre tha Florent, tha ti mos dil në skenë shumë, se qëfse gabon të shohi njerëz edhe nuk ka kuptim. Ashtu edhe unë isha e mlanë mrapa skenës, kishte vallë, isha atu të përcjellë një vallë. Edhe më ndej, ajo karika ka qenë me disa komëza kështu, si të shkollës, edhe unë e patashtia të komën teme edhe me fisharmonikë, mas dy valleve unë e veç kom qenë mes të skenës, se nuk gabova, qështu ngrej kariken edhe të dalë për para në skenë. Kështu që ajo ka qenë, me thonë, mosh 7 vjeqare, në 7, me thonë, performanca ose koncerti e jemi parë, edhe masa saj periude ka pas me vjetra, më ndje kom qenë pjesë e qendrës pionerve në atë kohë në Prishtinë. Për mes qendrës pionerve ku marë pjesë, nuk e ditë në cilin festival nuk ka marë pjesë, në fakt në ish Jugoslavi që kanë qenë për fëmijë. Në atë kohë kemi përfaqësu edhe ish Jugoslavi në një festival ku kanë marë pjesë ansamble për krejt botës, ku kemi zonë vendin e dytë, ka qenë në fillim viteve të dhjetëta. Edhe më ndaj normalisht kanë vazhdu grupet e para, atyre rock muzika ka qenë si rap muzika ndicodit shumë e popularizume, si mainstream e thonë ashtu, dhe normalisht kanë egzistu bendet e para rock e tjera, më ndaj është vazhdu. Ndërku pasi ke vendosë më marë me kompozenti, ke vazhdu dheri New York, dheri sa e ke përfundu edhe masterin doktoraturë nësë? Jo, veç kom shku për shkollim dhe me thonë për engineer zonë. So, kërë me e pështirë për një tri Kosovare me më lideri atje dhe qësh ke arrit mua më bjerë tu? Po, në fakt, unë e kon shku gjatë kosë, në fakt, mas luftës, edhe ka qenë ajo periuda, unë e kemi kalu luftën, edhe nuk ka qenë letë për asë një familje. Asë për mu personalisht, dhe me thonë, me shku në natë kohë, për fatë mirë, ndoshta mundem me thonë, në atë moment nuk kom pas të mi mrapa cilë i këshin rritë obligimet, dhe kom pas mundësi edhe kohë mi u përpushtu vetës ma shumë. Po, pa diskutim që nuk ka qenë as pak lehtë me lonë gjithë të senë mrapa, edhe me shku me një vend me janis prej zeros, është deshë shumë mund, shumë energji për gjithë ajo punë mu finalizu, jo vetëm ajo, po jo vetëm shkollimi, po edhe me fillu jetë. Të mandi edhe atja ka lindë edhe vajza e parë, pra edhe është kriju dhe fillimi i familjes e tjera tjera, pra ka pas mjaft sfida, mjaft obligime, mirë po me punë, normalisht fati ka qenë që unë veç kom qeni përgatitën, po thëmë për jetë, sepse shumë heret ja ku njësë në punë. Edhe është Amerika, po është ku do qoftë, Kosova nuk është me nësi, dhe me thonë, ndoshta Amerika në kuptimin është ma e madhe, po sistemi prapë është një, dush me punohë, si këtu, si atje, qofë se punohëm, mund është me arritë. Aja kjo blejtë që ke shkua atje? Pa diskutim, unë e Amerikën e tu shumë se ende ndërlidhin për Amerikë, jam shteta si Amerikës, vajzën palinë në Amerikë, dhe me thonë, shkollimi, kompria atje, shumë gjëra më kam në lidhin ende, dhe një pjesë të kohës ende e kalin në Amerikë. Në përqenë shumë, në malisht edhe i dushë. Qëka nëse tash ishe konë të fëmi i moshës kur ti ke fillu këtë muzika? Kështë fillu ato vërmendja që prapë kështë në botë në muzikët? Në është ta ishe avot dy kongë ma shumë. As pak nuk ishe ndryshu kur gjo për jetës të eme, dhe me thonë, në dojë që jeta dherin këtë moment, ta është dhar zoti, a e din edhe sa vjetë kam jetu, mirë po aqë sa kam jetu, asë në dherin këtë pikë nuk e kisha ndryshu asë një moment. Pra, vetëm në kohë që nuk isha pas dëshirë me më përsërit, jo vetëm për mu, për asë kanë tjetër, se në sot edhe e festojmë një pukpene u që kësë, pra, është lufta në Kosovë. Këtë sen nuk isha deshtë me më përjetu, jo veqën, po asë një njeri, jo veqën Kosovë, po këtë dërë në bërë. Jo, jam shumë këndër luftës,
Ajo periudhë është e vetmja periudhë që e kisha ndryshu, jo vetëm për mu, por për krejtë. Nëse Mirili kërkon, vjen të këti dhe kërkon në mësu profesionin e kompozitorit, a ke pas rast e tila, ose a kishe planu me dhëmë se më dikon për sounding engineering e këto? Po, ka qenë tendenca në fakt para disa muive kemi bisedu me një shkollë e cila është mjaft e popularizume në Prishtinë, është shkolla Mizbah në Francë, është pra pianisti njoni njoftën Mizbah Kaçamako, i cili së bashku me luneve të vajnë atë shkollë, kemi bisedu për me hap kursin tjil personal, mirë po përveç kursit, kemi mendu me pasë edhe që ata të rritë të mësojnë edhe muzikë. Më thonë jo vetëm pjesën teknologjike, po të ndërlidhet edhe muzika, pra edhe kompozimi, orkestrimi, po në anën tjetër të ndërlidhet edhe teknologjia e re. Mirë po, në start, në fillim, nuk ka qenë interesimi ku me ditë sa i ma. Dhe me siguri edhe përshka kushteve, problemi është që edhe të zhvillohet ai kurs, apo të zhvillohet ai shkolla është investim, është i madh. Kështu që edhe mendoj që edhe njerëzit ndoshta nuk kanë qenë përgatitur për ato investime, i ka mbetë kohë ta shohim. Unë jam i disponuar, mendoj që edhe mosha normalisht gradualisht e bën veten dhe mendoj që ky vend e meriton që edhe të rit me pas mundësinë dhe me mësu, pse jo prej njerëzve të cilët kanë përvojën ose prej njerëzve që mendojnë që mund me marr diçka të mirë. Po prapo tham me siguri edhe unë nuk i takoj ndonjë moshe të vjetër, po prapë se prapë jam në moshën e mesme ku muj me kontribuën këtë aspekt, ma merë menja që në moment caktun kontributi e më ka me qenë prezent. Sa ja vlerë me qenë kompozitor në ditë sotit në Kosovë? Se di shka ja vlerë në ditë sotit me qenë në Kosovë, se qeresht për me egzistu në ditë sotit e në Kosovë shumë shtirë. Qofse më manë familje prej qëfar do pune, qofse këshyri manën, materiale është shumë vështirë, çfarë do punë të cilën e bën, sepse për shembull moj familje, kemi familje besantashe, plus se kam, do të thonë kam dy vajza grua, po kam edhe nonë, për cilën kujdesim. Në anën tjetër, në aspektin artistik, prapo është telashe, sepse jetoj me një hapsinë e cila quhet Ballkan, cila ka aqë shumë sendet përzime, nuk ka shumë, sidomos edhe Kosova në momente ka hup identitetin edhe artistik. Kështu që është shumë vështirë me egzistu i marë. Fatkesi shumë sende po shkojë mrapsht, unë po shpresoj që njerës të gjenë energji, sepse kërkur s'ka marë dikush prej jashtë me në regullu neve këtu situatën, na imi pësu me thonë fjallin që unë u rejë, mas shumë dhe është isha Allah bëhet mirë, s'ka i kërkush me ardha Zoti, as dikush dhe me thonë, me ardhë ju me thonë që, po du shvek më qurë në gjezë dhe me i gra, po shpresoj që njerës kanë me kuptu që është momenti fundit me punu dhe me ndryshu këtë situatë, sepse kjo situatë e ka prej fundin, po shiet edhe jo vetëm ana materiale, edhe ana shpirtnore dhe njerës janë demoralizu me sistemin, me jetën, me loqin që kemi jashtë, me plunin, me pamundësi për mi kalu një kohë të lirë. Kështë që po mendoj ka orë momenti që sendet, po shpresoj që kanë ndryshu për të mirë. Mirë po normalisht e për momentin është shumë vështirë me jetu në Kosovë, në se cilë nëse. Florana, të ardhëm të fundi pjesës partë e misionit, edhe zakonisht kur arrim të kjo pjesë, i ftuar i orë e zgjedhë një kongë që në nga me transmitu në pauzë, kështë që... Unë pjo loj uve, repertuari është i gjonë, cilën kangë ju keni dëshirë, unë me vërtet kam shumë kangë edhe them gjitha ato kangë cilat i kom punu, cilat janë me dhetra, qindra ndoshta, për mu e kanë vlefën e njëjtë, rëndësinë e njëjtë, kështu që po ju loj juve, mos ti me të hatri dikuj pse ka për zhjetë të rendin një kangë dhe qanë. Kështu që po ju loj produksionit juj, qëfar të kangë dhe e rojnë? Unë të propuzaj rojnë në dësus, nga me një që pajtosh. Pas një problem, pani dhere. E, ndjekim Lona Mishni Usus, një këmë dhe kompozuar nga Atre Rëmë Bëshampo edhe këtejme me pjesën e ditë misionit të këtë. U rikëtëm me pjesën e dytë të misionit profet, me një sonë të asistë për juve që dhe ca jeni kyqë në televizion, dhe kë është Lëren Bëshnjako. Unë do të pa tjetër me falendëru ata që mundësojnë këtë emision, janë Flexograf dhe Red Ring.
Edhe pse i ftuari ju s'ka drejt me pi energjik. Po je keq. Probleme shëndetësore. Po je keq. Gjithsesi e falenderoj me drejt. Florent, duke e ditë në çfarë ku e po jetojmë edhe çdo ditë dalim ndoshta mira këngë të reja. Sa është vështirë me arritë me bë një këngë origjinale? Që ndoshta nuk është e pazume që po thojnë tojnë. Tu njësë prej faktit që është shumë e vërtet që shumë këngë publikohen në ditë sotit. Unë për ndryshe jam edhe drejtori i shoqatës për drejtën e autorit. A që do të arrim pak më vonë? Po ndërlidhje me këto normal muj me bisedu dhe më vonë, po shumë shpejt po e ndërlidhje një sen. Që se cila punë e cila nuk është autoriale, mas pari ajo autori merë përgjëtsinë, ndoshta në këtë moment, në këtë amulli, në gjendje që është Kosova, normalisht shumë sende kalohen. Mirë po, vjen një moment për shembull, hiç më lart se në Serbi, para disa muajve që kanë kalu, ju kanë ardhur mbi 250 kesa nga Greqia të depozituar në gjykatën në Beograd, për këngë të vjen. Kjo punë ka qenë para 10 viteve, dhe më thonë që ma herët për këngë cilat ata i kanë thjesht, nuk i kanë uazu se s'kanë marrë leje, po thjesht i kanë prej, kanë marrë, kanë shfrytzu pa asnjë leje, edhe pse kanë kalu disa vite, dhe ta tani do të ballafaqohen me leqë. Njëti sen do të ndodhë në Kosovë. Në do shtajo në këtë moment, është amas 10 viteve, po do të gjelë një moment që do të ndodhë. Kështu që më bëj edhe apel që njerës të kenë kujdes. Sinqerisht, ka në këtë moment, shumë njerës që nuk i kushtojnë kujdes asaj pjese. Prej momentit partë prodhimit, dhere në finale, nuk i kushtojnë kujdes. Është në katë, sepse originaliteti në qëtë mund ka sukses. Edhe në qëfës është ma i dopt, edhe në qëfës nuk e arrinë atë cilësi ose kvalitet. Mi afton të jetë original, pa diskutim. Originaliteti në qëtë mund nga dhënje. Edhe qëtim me punu, dhe me tonë mande i gradualisht me pun të i arrinë kvalitetin. E arrinë edhe investimin, edhe kvalitetin, edhe teknikisht, edhe artistikisht njëri pjeket, edhe që qka blenë, qka se blenë. Mirë po mendoj që gjithmonë është shumë e rëndësishme me pas punë me të vërtet autoriale, e cila është 100% e jotja. Tani, na gjithë dikun e marim një inspirim. Nësë mujmë e zbulu një ritëm, e ritëm është zbulu, ose mundem me marë me e përcjell trendin, ose pa diskutim, e merë trendin, e përcjell në gjyrat, apo stili muzikore, e tjera. Ne nuk mujmë e bu stil muzikor prej Kosovës. Ne mujmë e përcjell një stili cili ndodhën po. Qasha, të më arën kretë këmë abeti. Dhe s'kem që ka nga me zbulu këtu. Mirë po prapë se prapë, njëtë ndodhë dhe në botë, jo vështë të ne. Jonë dy vende paka shumë, cilët ose tri vende, tri i tregjët më të ndodhë në botë, që është Amerika, Anglia dhe Gjermania. Po sidom ose Amerika dhe Anglesët janë ata cilët prodhojnë stilet muzikore më të reja. Në këtu dy vende cilët më ndeje gjithë bota i ka sytë nga ta dhe veshtë nga ta, edhe e përcjellin atë. E lemë në Kosova i cili është një vend shumë i bukur. U që ka nuk e pëlqenë në Kosova që e pëlqenë shumë që është zhvillu muzika moderne, është zhvillu mjaftë mirë, mirë po nuk e pëlqenë një send që nuk është rrujtë originaliteti. Ne nuk mundemi me i bo balë tregut Amerikanë, ose së mundemi me bo ma Amerikanë se Amerikantë. Êshtë e pa kuftim. Vetë jam Amerikan, me dokumenta, që ose këshyri ma shto, ku më jetu dhe ende jetoj një pjesë tjetës në atë vend, që ose veç është fjalla për atë punë, mirë po sinqeresht po them, nasë mujmë po Amerikan, ma Amerikan se ata. Qka po duhet tonë është që ne kemi cilësin tonë, e kemi muzikën tonë, e shef që ose shikojnë komplet Balkanin, Grek, Turq, Serb, Kroat, gjithë e kanë lujtë elementin e vetë. Në kretë të vende që i përmendat, cilat paka shumë janë përredh, asë një vend për e këtërën nuk e ka më të zhvillum se Kosova ndoshtë stilikisht. Mirë po nanën tjetër ata ka një identitet, që ose në dëgjëndi punë në botë një kangë turke, gjithë e din që është një kangë turke, ose një kangë greke, gjithë e din që është një kangë greke, ose kanga kroate, vrejtë që është kangë kroate, ose serve, do në mëse cili ka rujt paka shumë veçanti. Ne s'kemi rujt asë një veçanti të vetme, shumicën e kangë, kur ta ndoshtë 90%. Kangëve cilat prodhohen në ditësore. Aja punë më brengosë, sepse nuk është
keq që se e kini element të andin, edhe me thonë që puprit se kjo nuk është në trend. Sepse nuk është R&B-a edhe hip-hop-i ose rock-u se ku ta diu në fundi botës. Dhe me thonë, ose diçka që ne jetojmë këtë vend, ne bujë muzike dhe përtikon që rrugës që erdha edhe në Bresalës, edhe në Fabian ose rrugës që ka po diu në, për edhe dikon Prishtinë, edhe dikon Gjilanë. Pra ke publik të ndryshme, ka njerë cilë e gjithë jetën, ose ne ende kemi në shpia, kemi një qifteli të varën në përmune. Pra nuk mundem me ik identitetit. Ne nuk kemi rrit me R&B, nuk kemi rrit me stivun derin mi pasën lagje, ose një qytet ma ne, po jemi rrit me atë qifteli. Shtu që është e pa kuptim me hupa tradit. Prapë se prapë o thamë me rrujt, me vëmi zhvillu një farë stili muzikori cili mundet me na dalu ose me na bo madhe qatë. Gjëse se jam për me zhvillu edhe fatmirësisht të thamë ka dhe generata të reja që kanë mësill frim të reja, stile të reja që është shumë mirë. Mirë për prapë se prapë o thamë shumë pak po vre shumë ica edhe kësaj prodhimtarie, si dhe mëse në hip-hop edhe gjithë dhe sa shumë e uazur, është për stepër me uazur. Nëse e një këtë parë bja në studio edhe kërkën me bo një kong, a ishtë doshë ndoshtë atë sparin me testu atë këmëtuar, a ja blen me këndu, se me dona i këshin? Unë e testoj. Apo se këmë po raste që mi aftër veç me ja do në parë dhe ta bojnë kongën edhe të premtojnë që ka më kon hit? Premtimi i kongës që ka me qenë hit është si me premtu që mas 3 mujve ka me qenë dita me djelë. Me dona të punë mundet me ditë veç a i naltë, vetëm Zoti, as kusht tjetër. Me thonë, nuk mundet as një prognozë, as profesionale. Unë e po pas një rast, për përmendi shumë shpet, në Amerikë albumi fundit i Michael Jackson ka pas dalë. Po një aqë shumë buja, ditë që ka dalë, po shku me bletë CD-në. Edhe CD-në s'keshte, e në dyqa, kretë shqitur. Mas një ave është palë albumi maj pashqitur e një histori, të Michael Jacksoni sa ka thonë. Shumë pak është. Në atë album kanë punu me cindra njerës, cilë kanë profesionalista, me si kujdesin matë për si cilin element. Edhe aja album nuk ka dhesë, nuk ka ecë. Si e kanë planifiku, nuk ka shumë. Së është me rëndësia e këmën Michael Jackson? Me thonë, që ka përdu me thonë? Asa ta mrapa që janë cindra profesionalista, në atë punë nuk kanë mujtë me garantu që aja punë ka me qenë e suksesme. As kush nuk mundet me garantu për një punë që ka me qenë hit, me qenë kong e papame, edhe kong e pandegjume, edhe kong ku ta dihune. Askus mundet me bëhet garancë. Unë personalisht e ndegjaj, kom dëshirë gjithë punë insistoj me ndegju kantari, edhe në qo se shohë, normalisht që ka kapacitet deri në atë pikën sa one, me nëjë që e vlenë, e punoj. Mirë po ka dhe kantar që i punë këthy, ose s'ku pranu me punë, kam, punë të më shka vlenë një kjartë shtetë, në Gjermani, ose dikun. Mas ka gjopare, në kong. Një mirë po ka edhe prej tëne që normalisht punojnë ose ka ndalë, në i shofim ditë për ditë. Edhe shumë njerës cilë kanë dëshirë, s'po thamë që janë, po kanë dëshirë me u bëndështak, me u marë me muzikë. Muzika është dhëntëti, cilën ose e ki, ose nuk e ki. Që ose e ki, normalisht dush me punu, mande për me zhvillu, për me kultivu. Mirë po në që ose nuk e ki, nuk e ki. Dhe më thonë harru, ma mirë është me harru, mu marë me diçka tjetër se me u marë me muzikë. A kemi këmëtar që dinë të amë, me këndu të edhe? Ka, mjaftë në Kosovë, unë dje isha në Tiranë dhe jom të aku me disa njerës cilë me vërtet i respektoj edhe respektoj mendimin e tyre edhe ata njëtën sen, më thanë. Pra, në Kosovë keni, sidomos për momentin, ka shumë zëra talentu, shumë, edhe tri ka shumë talentu. Cilë është një generatë e redë, cilë me ndërtet ja talentu, po ka kantare dhe cilë janë në tret, cilë me ndoj që ndështë asë kemi pas rast përshka rrethanave, kushteve, që mos mi pa... Me ju pojnë aksirë? Edhe mos mi pa, mos mi përcjellën koncerte, sepse shumë shtirë është edhe me bu koncerte. Për para ka qenë shumë ma e letë një koncert, po flasë jo koncert, më se quj koncert një prezentim e diskotekë. Edhe aje nuk është koncert. Koncert është kërë e ki grupin, bendin mrapa, kërë e ki ekipin, kërë gjdo send është 100% live. Kërë mund të bërë një mujë rëndë për atë koncert. Pa diskotin dhe thonë, e ajo është koncert. E me
thonë, nuk e një koncert ku dikush del prezentohet para publikut me një CD, ose del me një gjysë live, pra më thonë, koncert për mu është koncert i cili është bendi komplet i qalë, komplet këndimi i qalë, dhe qëto send shkon të lajë. Për fatë keq nuk kemi pas koncert tjilë ka kohë të mirë, se aty këtu diçka ka ndodhë, po me për masa të vogla. Që ka po të mëtojnë, po ka kantarë cilë kanë kapacitet, me të vërtet ka kapacitet, unë e di që kanë kapacitet, kanë mundësi me bo koncertet tila, e këmë thonë edhe ma heret, nuk muj me e kuptu edhe një kantari cili do shta shpenzën, sepse shumica të në kohën e buqet, mirë po unë mendoj që ma shumë e vlenë, mos mi bo një klip ose dy klipe ose dy kangë, putationi, e me bo një koncert tilë për fund vitit, ose një herën vit, për publikon, për fansat cilë t'i kanë, unë mendoj që vlenë, gjitha investim e vlenë për hirë të vetës pikës pari, sepse edhe vetja zhvillohet si artist, ndrysh është koncerti, po thamë unë nuk vi vetëm prej studios, unë nuk jom rritë në studio, unë jom rritë edhe jashtë në koncerte, dasma, mramje, kafe, kristale, tjera, dhe me thamë, e po është përvoj, është fenomenal. Në gjithë botën, dhe me thonë, edhe grupet e njohëtën, edhe muzicientët e njohëtën, e kanë kalu një përvoj tjilë. Nuk është kërkush që ka artë prej Marsit edhe është bëj fashë. Dhe me thonë, gjithë e kalojë një herë një periudë të asaj e cila të zhvillimit të vetë personal, edhe mandej, ajo shkolla ma mirë, edhe mandej e krijojnë atë edhe vetë besimin, po edhe veçantinë të në, edhe pse publiku i do për atë veçantinë. Pra është edhe mkatë që publiku mandej nuk ishe edhe lajnë, që harjet ma të ndaja në botë, ose qefi ma i madhe në botë është kur shka njeri dikon me një koncert. Kështë emocion tjetër, aftës? Po thamë, ne moti nuk kemi pas, e në kretë Kosovën, po klasë një koncert, sidomos e në Prishtinë. Ta shka qenë koncerti i fundi, dhe me do një cili është në Bolë, ka qenë Gjakov i Alban Skënderaj, nuk kom qenë prezent në atë koncert, po e di që ka qenë koncert i vetëmi, i gjarë, kështë Albani ka qenë i vetëmi, theme Shqipni dhe në Kosovë, mirë po një band apo një artist kosovar, me të vërtet, unë nuk e di kur ka qenë koncerti i fundit i tjilë. Ndo është ashtë poje pak edhe i këmëtarve, se ju konvenon me marë pare gjithë natë, ose gjithë vikend në për në rami kështu të bukëta? Unë nuk po thamë ashtë faje, a nuk është faje, nuk du me fajsu, as nuk është e imja, unë e me mësu dikon, as me fajsu, se cili e ka rrugën e vetë. Kjo është mendim i imi personal prej përvojës që ka thamë. Mirë po dhe ata duhet me, nuk është kjo mendim që po thamë se mu po më pëlqenë, ose po kam dëshirë, po është diçka e cila ndodhe në gjithë botën, edhe është pjesë e rrugtimit muzikorës se cilit njeri cili dënë mu marrë me muzikë. Që se dënë mu marrë me muzikë, muzika është për te asaj një incizimi para mikrofonit të studio X, kujdo qoftë, edhe për te asaj që ti delë me një diskotekë me këndu para publikon. Nuk marron muzika me asqë. Muzika është qaj emocioni që njerës të kanë dëshirë me përjetu. Për ashtu gjithkush e blenë një CD, ose e ndëgjën një klip, ose e ndëgjën një radio, edhe atë e marron. Mirë po njerës të knaqën, dhe me thonë, e gjithë bota knaqët, edhe emocioni ma i madhë, knaqësia ma madhe. Unë e ende knaqësin ma të madhe më ka me dhejtra koncertat cilat i kumë përcelë në Amerikë ose edhe në për vendet tjera të botës, cilat nuk i kisha ndru për kur gjë heqë. Atë në gjarja, aja është në gjarja me të vërtet që e vlenë me e përjetu. Në grupet të mdoja, grupet të njoftëna si show, si në gjarja, si zërim, si muzikë, etjera. Sepse nuk është mandej koncerti në grupeve të mdoja, nuk është vetëm që ti e ndëgjën atë kam. Ti ki show. Kështu që aj show të ne më nga, për fatë keqë. Kështu që më përshpresoj që kjo situatë, kjo varët prej kamptarë. Përshpresoj kjo varët prej kamptarëve, sidomos prej kamptarëve që ose ata janë të gatshë dhe të përgatitën për një gjatë ti. Cila kong e jo t'ja vëllëm që u konë ma sukses shme dhe i tashë? Gjitha. Unë e thashë edhe ma heret, unë nuk muj me e dalu një kong prej tjetërs. Në kuptimi pse e thashë gjitha, unë mendoj që gjitha kong cilat i kumpunu për fatë mirë shumica për i tëne kanë pasë sukses, para publiku. Normalisht unë e falenderoj për ispari kantarët cilët ma kanë dhanat besim për mi kriju diçka që ata kanë mendu
Po në anën tjetër edhe publikun i cili ka pëlqyer ato këngë. Shumica e këtyre këngëve janë pëlqyer me të vërtetë. Ka edhe këngë të cilat ndoshta nuk kanë ecë aq sa e kanë merituar ose nuk kanë ecë aspak. Në kuptimin, domethënë, e prezencës para publikut. Mirë po gjithmonë them, e imi është me bo një këngë sa unë e di, sa mui mas mirti, edhe artistikisht edhe teknikisht, të realizume. Ma ndej se sa një këngëtar e shtyn apo thjesht miret me atë këngë, edhe sa i beson ma ndej mrapa, sa i, mas i që e mera CD për studios, sa i beson e në atë këngë varet shumë për i këngëtarit. Edhe në qëfëse i këngëtar me të vërtet beson, shumicën e rasteve kur këngëtarët kanë besu me të vërtet në atë këngë, atyre ka qenë suksesi pa diskutushëm. Ku ka shumë këngëtarë cilët edhe ndoshta dhe nuk besojnë as në vete, po as në këngën cilën e punojnë. Jo vetë në këngën të unë, po në shumë këngë tjera ndoshta që i kanë punu. Edhe normalisht kur nuk beson me një punë, ajo punë edhe ngecë. Kështu që aty ka qenë problemi ndoshta më i madh i ngecjes, nëse ka pas dikun të ngecjes. Po për fakt mirë, arsyeja edhe pse komet ka gjatë në këtë punë është që pjesë e madhe këngëve do të thonë janë pëlqyer. Kështu që nuk mundem të dallojmë me thonë kjo këngë sepse ka pas periudha të ndryshme në jetë me të cilat kum pas këngë suksesshme. Unë në studio, do të thonë këngët e para për studios time kanë filluar në 93, 1993. Do të thonë po flasim për 22 vite. Po një më kanë shumë e bërë, këtë da. Para 22 vite, ne kemi pas bashkëpunim pra dhe në atë ko me produksionin Ziko dhe mrapa asaj. Dhe në atë ko dhe Ziko, besa ka më avonë. Mirë po në atë periud, po flasë 93, në vitin e parë, kur pun fillu, në momentin e parë që pun fillu me punu, a e të bon ka qenë hit, dhe me thonë, bumin e parë që e pun bon studio ka qenë Viza C e Gilin. Ande e pun punu më i gjëndim me syntezi, orkestrimin e këngës e cili janë ndërsa të kësaj dite ajo ka dëgjohet dhe dëgjohet gjitha. Masa saj ka ardhë albumi 8-2 si në Vlas Aleut, cili komplet ajo album bën hite që endet dëgjohet. Po flas viti i parë i punës që e kom pasë në studio. Dhe të thotë saj ka në rëndësin ato këngë me siguri është edhe kënga fundit që dështë adje e kom nëzirë për studios. Pra nuk mund dhe me vequ me thonë kjo këngë, ka qenë suksesshme, ma shumë se kësë sukses ose ai sukses. Ma diskutim këngën që ndëgjumë ma herët sus, e cila këngë edhe ka përfaqësu shifrinë në Eurosong, është sukses mjaft i madh, është sukses në arenë ndërkombëtare, ajo këngë është ende ndëgjohet shumë, për fat mirë. Jam i lumtur për atë sukses, jam i lumtur për atë këngë, jam i lumtur që do të thonë, jam autori asaj këngë. Mirë po puna është që prapë po them, si ajo këngë, si shumë këngë tjera, cilat me pas rast ndoshta në prezencë para publikut, sepse asaj këngë ju dha mundësia të paraqitet para publikut, mendoj që edhe këngë tjera me pas mundësinë me u paraqit para publikut. Mirë till ndoshta. Me mirë till, me siguri edhe ato ndoshta kishin pas impaktin në një. Ajo nuk i dihet, prapë po them nuk i dihet. Njëtë sa su ditë edhe për këngën, su se në fillim ka pas edhe zera cilët e kanë kundështu, ka pas njerës që ti ka pëlqy, mirë po ajo në momentin që u prezentu para publikut, ajo bërit vetën. Pra edhe këngë tjera, në momentin që prezentohen para publikut, ato vetë e gjenë rrugën. Unë e thëmë si uj kur del e në livad, ajo vetë e gjenë atë. E përmende këngën me vjëndit me sytezi, albumin 8-2, po. Sinonit. Nuk e di pse unë kam një përshtypje që këngët që janë bërë atëherë janë hite për të njëjtën, më thonë ashtu. Sa herë njëri ndëgjon ka me pas atë emocionin që ajo këngë ta ofron, e tash mendon që është komercializu kogja shumë muzika dhe që po janë hite sezonale, ashtu që po thonë. Unë këtë punë e thash para disa minutave. Në atë kohë, e përmenda atë qiftelin, dhe po. Më thonë ta kemi parasysh atë qiftelin. Në atë kohë jemi mundu shumë ma shumë mi u përmbajt asaj që ka qene jona edhe që ka këti publiku i pëlqen ma shumë. Ne jemi shqiptarë, nuk jemi diçka tjetër. Ne kemi gjak shqiptarit. Edhe gjaku i shqiptarit ka traditë, ka kulturë, ka, dhe me thonë, nuk ka ardhë të ne, dhe me thonë, tradita para 10 vitës, para 20 vitës, mas lutës. Ne kemi kulturë shumë plashtë. Kështu që ajo kulturë
është kultivu me vite, nuk ka ardhë muzika me Florentin në Kosovë, ka ardhë muzika shumë ma herë dhe me shumë njerës tjertë që kanë kontribu, kompozitor shumë me të vërtetë të mdhe dhe që kanë lonë muzike dhe kanë muzikë bukur me vite para asaj. U kujdesin dhe asaj se që ka shpëllu ka qenë shumë ma majnate dhe prapo thonë, edhe në qëmë se ka qenë komercial, ju vete thatë që ka kongë, më mjë din me sytezi sa gjithë ndëgjohë. Ende e ndëgjohë. Edhe e këndojnë bashkë me këngëtarin. Shumë kongë, dhe më thone, ka dhe kongë të mija, cilat ndështë e kumë prodhu para 5 viteve, asë që përmendën ditë sotit. Kjo është për ta keqë, unë e thashe dhe ma herët, sepse ne jem të për cilë një trend. Komplet muzika cilat është të prodhu në Kosovë, është të për cilë një trend. Muzika originale është në rani. Kjo është problemi. Në kërkim të hitit edhe trendit botnor, me thonë që me qenë, kur lëshon një DJ, lëshon Beyoncé, në momentin tjetër që duhet të milëshu kangën tjetër, X personi sa me rasi, duhet me qenë një të ritem që me majtë atë atmosferë. Së s'mund është me dalë për isaj atmosferë në atmosferë tjetër, sepse për shumë njerëz, aja nuk është in, nuk është diçka që neve nga pëlqenë në club, ose nuk është diçka që kjo është shumë e vjetër, kjo është e pleqve, dhe me thonë, mirë po nanën tjetër, unë e di që 90% dartësmëve, në Kosovë unë e di që kret njerës durë të kanë të nëllë ende të që i balë. Edhe nuk e di që unë e di kushe në dartësëm të Kosovarve, si dhe mos e shonë Beyoncé në dartësëm. Dhe është ta një pjesë DJ, ka dartësëm, ku që shohet një pjesë e DJ, mirë po 90% e dartësëm, dhe me thonë, apo qëfar do ahengua, apo qëfar do feste. Po nuk e patat ritmin që... Pra po thonë, i ki durët në ardhë edhe janis me valzu. Momentin që në qëpëse ndrohet ajo, qëpëse ato durët që janë në ardhë, prej shotës, kalohen e diçka tjetër, atyre mundë me folë për diçka tjetër. Po deri në atë moment që ato durët janë në ardhë me shotë, në ahenqe, në festa, në kulturë tonë, në traditë tonë, është e pa kuptimt me kërku diçka tjetër. Për atë arsye, ka shumë kangë, sepse edhe arsyeshmëria për me kriju diçka tjetër, unë e shoh jo veç te ne, po flas edhe rajoni. Rajoni është edhe shumë i zhvilluar, ne dimë se që jemi vendi më i varfër në Evropë. Edhe në Evropë, kur ata i kanë mundësi shumë atë mëdhaja se na, edhe ti e shef që ata nuk e bojnë këtë punë. Zonë, pëse nuk e bojnë këtë punë? A të ka diçka. Të ka diçka, pa diskutim që ka diçka. Tash në Gjermani, kur isha herën e fundit, jam taku me disa producenta për steje për mitë njohëtë, si punojshin me emna shumë të mdaj në Gjermani. Edhe i diskutuam këtë problem, dhe më thonë, ata kishin përgjegjen shumë thjeshtë, pëse me prodhu diçka që i bën ball Beyoncé-s, Gjermania me investu me një artist, i cili i bën ball Beyoncé-s kur e ki Beyoncé. Po. Më thonë, ka me qenë kopje Beyoncé-s, edhe kur s'ka me arrit ato qka a jarba? Kur s'ka me njohë si original? Teori s'ka, dhe më thonë, kështu që pëse me investu, pëse me hup kohë, pëse me shpenzu pare, e mërë Beyoncé-n, e pagun Beyoncé-n, e bjen Beyoncé-n edhe klipuma. Në natë arsye, në Gjermani, dhe më thonë, muzika e cila konsumohet edhe pagut, ma shumë të është muzika popullore e gjamate. E njëta ndodhë edhe në shtetet tjera, edhe në Amerikë, për shambu, është... Country, është muzika country, ma e pagut një dhe ma e dëgjumja. Shumë, i njëti sen, dhe më thonë, shumë njerëz nuk e kanë, falemderit që ma përkujtove, dhe më thonë, shumë njerëz nuk e kanë njoftën këtë fakt. Që për shembull në Amerikë, muzika country është me të vërtetë shumë muzikë popularizume, ma popularizume se çdo sen tjetër, se muzika komerciale. Po vende tjera, do më thonë, e kanë kultivume edhe jazzin, edhe klasikin, edhe muzikën tëne popullore, të veçantë që ka kultivojnë e ruin. Po dhe muzika moderne amerikane, do më thonë, ka fillet edhe R&B-a, edhe jazzin, edhe çdo sen e ka fillet pja t'i vendi. Po. Që thash, e ka pasen lagje, Steve Wonderin ose dikush e ka në lagje Beyoncé. Dhe me thonë, po flasin për një vend i cili ka njëtën kulturë, ata s'kan kulturë. Kur shkon që mora shembul dasmën e të në dasmë, atë një është me ata kantarë, me atë lojtë muzikës, prej asë dhe rinjë. Edhe dasmët e të në që në kumë kara shumë, dhe me thonë me shku në Amerikë, dasmët Amerikanëve, dhe me thonë shumica e repertuarit i cili prezentuat për edhe natës, prej DJ-a po prej bendit, paka shumë është muzike cila vjen prej 70-ave dhe 80-ave, ndoshta pak 90-ave. Një përqindje mundet me qenë qka është në trend, edhe ato e bënë edhe të ata DJ-i paka shumë. Po, shumica kangve cila ata knashe mre edhe natës i ta kanë qasoj periude.
Po e ka nështë tradit e tënë, është kulturë e tënë, kështu që qka do që e bojnë e ka arsyn e vetë? E përmende Eronën, Eurosongin, qka do të thotë për ty si kompozitor kur kanë fillu njerës me bojnë dhe coverat këngësës, edhe prej gjithë kajtë, po thëmë prej krejtë kontinenteve gati, kanë fillu me bojnë dhe cover me i postu në YouTube me pëlqy këngësës. Keni arrit dhe një vendin e 5 në Eurosong. Qka do të thotë për ty si kompozitor kjo? Po, për fatë mirë, ajo e lenë mësë pare një shijet mirë. Për mu, Sandy Kryesor ka qenë fillimisht fitore në festival të vetëshës. Një jam kompozitori i parë kosovar mas 50 viteve në atë festival që ka fituar atë festival. Mm-hmm. Për mua e ka qenë Sandy parë cilën unë më zumë ma shumë se vetë pjesmarja në Eurosong. Sepse për me të vërtet është dhe shumë vite, për me mri deri që një autor për Kosovës me pasë mundësi me fituat festival. Edhe ka qeni farloj tabuje që shumë shtirë është Kosovat me fituat uh-huh. festival. Fati ishte që ja edhe Rona edhe unë ishim në ato, edhe interpretusi edhe kompozitor ishim në Kosovës. Edhe testi ka qeni në ato një Ronës, kështu që i komplet autorsia ishte jona. Mirë po, prezenca në Rosong, e ka bot vetën, me të vërtet me atë këngë, nuk e ku mendu në asnjë moment suksesin e asaj se sa dëshkon. Ku pas dëshirë edhe prej momentit parë edhe kemi diskutuar dhe me Ronën ka qenë gjithmonë ideja asaj që të prezentohet sa më mirë. Çka pason mrapa, ja kemi lënë kohës, ja kemi lënë momentin. Për fatë mirë ka ndodhë ma mira, ajo këngë është prit në njërën matë mirë, është prit mu për atë arsye që e tha ma herët për shkak të veçantisë. Është këngë shumë e veçantë, interpretume në mënyrë shumë veçantë dhe arriti suksesin e vetë. Dhe normalisht mrapa ka qenë shumë insistim, edhe insistimi imin vren pa që e këngë më këndushqe. Edhe qka jo mi lumëtën botion që mendoj që është kënga shqip ma këndume në historinë, dështë asë kënga e këngë tjetër cila këndohet për kretë botës ma shumë se kënga sus. Që është një fakt që më lumë të ronë shumë, që kemi një kënga shqip, e cila është kënga ime, e cila këndohet në për shumë kontinente, në për shumë vende, shumë njerëz e kanë këndu, shumë njerëz më kanë shkru, mi kanë dërgu video për gjithë këtë. Edhe këndojnë halloj, shumë halloj që isim cover. Edhe ende e këndojnë, ende e vëlqejnë, kadu me tonë, edhe në për kompeticionet të ndryshme, e këndojnë, do me tonë, e marin edhe si një kangë shumë sfiduse, edhe për vokal, edhe për çdo sen tjetër. Kështu që, me të vërtet, jam super i lumtën për atë fakt. Ajo më ka bo normalisht me mështime punu e ndër ma shumë. Unë mendoj që jam në fazën më të mirë të krimtarisë, kam një moshë mesme, tash është momenti që mundem me kriju ma shumë. Pra po thamë në kushtet, për fatë keq, ku po jetojmë këtë moment, sidomos këto dy vitet e fundit, ku me të vërtet shumë sende kanë degradu, edhe është një amulli totale. Po shpresoj që kjo periudhë normalisht që ka me kalu edhe ma ndje ka me pasë mundësi njeri me prezentu dhe punë ende edhe ma të mira. Po kjo e fundit që ndodhi me El Hajda Dalin, nuk e kuptum shumë mirë, njerës nuk e morën vesh pëse më të rjek kompozitort, pëse me ndru kongër në moment të fundit, a mund të pasi del kongër më fa njerës të skunde shtash më rapë faksu se ke ke fitu me tjetër kënë, kemi prit diqka tjetër? Unë nuk e di, nuk du me para gjyku pikëshpare atërën në regula cilë rëtëshëja i ka vendos, regulore cilë ata i kanë për cilë. Mm-hmm. Dhe me thonë, nuk është imi asë me e komentu, asë me para gjyku një sukses apo një... Smoj me thonë, unë nuk është presaj në suksesin e këngës. Pa varësisht, ku shkanë, pse shkanë, e shkani. Se anë e di që kompozitori original Aldo Shlaku ka qenë pjesë e suksesit edhe të kongë e sus, sepse Aldo Neve nga kanë dimu për që ajo kongë me u inqizu në Amerikë. Po. Edhe jo vetëm këtë kongë, po edhe kongën e Aurelia Gaqës, Aldo Shlaku ka qenë një prapë një njëti njëri, do me thonë është një njëri cili ka kontribu shumë për institucionin e RTS-s edhe për kresë shtetin shqiptarë. Dhe është pjesë e suksesit. Gjithmonë të thamë, suksesi është i gjithë njerëzve cilë kanë marrë pjesë, ose në qëfar do forme kanë ndihmu për sukses. Kështu që prapë du me besu që kanë nga pa sukses.
Cred ajo fitore e asaj që ne kemi mrim kuptimin emocional ndoshta me këngën sus. Unë e kum thonë edhe në atë kohë, unë mendoj që Shqipëria mundet me fitu edhe e Rusomë, pas një telashe. Ajo mundet me fitu, nuk është diçka që s'mundet me u bo. E parret që? Absolutisht jo. Edhe kum besu që mas ati suksesi, me siguri kushdo që pason napa, kam ardhirit ajo fitore. Edhe kam dëshirë që dikush me fitu, ban fundet edhe me pruat e Rusomë, pëse mos mi pru në Shqipëri. Nuk është me rasi i kush e fitanë. Sinqeresht, po tha me sinceriteti ma parë. Mirë po, nuk kam dëshirë kur e ndëgjaj për çfarë do arsye. Nuk du me paragjyku kush, pse, qa ka ndodhë, te ka ndodhë, ato i mbu publike, se cili ka argumentet e veta. E pam qka ka ndodhë, me thonë, s'kem qka me diskutuar punë. Po prapë, po tha, nuk isha tërës që një vend si Shqipëria, ku edhe ne jemi prezentu, edhe neve na ka dhonë mundësia, si artist prej Kosovës, e më pa mundësi që artistat kosovar me u shprej ose me dalë, me thash, momentin që ka ardhë me rasti kosovarve, do me thonë, për me shku, ne arritëm një sukses. E të regonë mas mirëti që këtu ka njerës, që mundën me bo diçka shumë të madhe dhe mujnë me bo diçka të mirë edhe për Evropë. Është e pa drejtë që Evropa neve nuk na jep mundësin si artista, si shumë njerëz, edhe interprete, edhe kompozitorë tjerë, ka cilë pse jo mi odhonë mundësia dhe me tregu vetë. Mirë po prapë ta nuk isha desh që Shqipnia me këto telashe me hyrë në për kompeticione, në për të përfolura, apo qka do qovë, drejtësi, pa drejtësi, si do qovë nuk isha desh të më thonë edhe të humbë tradita e festivalit të shqipës, pavarësisht problemeve, ngritjeve, zbritjeve, është një festival që ka traditën e vetë. Është për te e Rusongut, është diçka që i takon kulturës shqiptare, nuk isha dërë që ajo me u shkatru veç kështu. Mirë po, pra po thamë, me gjithë këto të lashe, ta shohem e mbetë të kohës me tregu për drejtësi apo mos drejtësi. Pra po thamë, ata i kanë regulorit, ata di veç që ka po. Nëse Kosova të tapitën të drejtër me hyrë në Rusang, a kishtë qërmi më doshtë tamë e përmendin që të rinë para që të më morë pjesë me një kongë dhe dikur apsodika? Më doshtë ta veç me para qitë me kulturën tonë dhe traditat muzikore që ma i kemi, nuk do të ndoshtë ta me putu me njëherë diqka. Shumë njerës, mos të keshë kuptu me natë qipteli, dhe vëdojnë, janë shumë për muzikë moderne, absolutisht janë për muzikë moderne. Edhe nuk janë shumë romantikë në kuptimin që më ka romanca për diçka. Edhe pse edhe pëlqej, do dhe thonë. Edhe dervishaqen e deri të kutadimune, të rian. Edhe i ndëgjej edhe i pa diskutim. Mirë po prapo them, puna e Rusongut vetë ju në para gjyku me kangën, cilën ku shku në Rusongë. Ka shumë njerës që kanë thonë, kjo kangë nuk bënë për Rusongë. Gabimi ma i madhe është që ose diku shprejet kjo kangë nuk bënë për Rusongë. Ti mund është me thonë, me pëlqen, nuk e pëlqen. Aty mi aftonë ma beti. Aty përmbyllë. Dikuj mundet mi pëlqy një kangë, mundet mos mi pëlqy. Që ose ka kritikë që i dinë se cila kangë shkën në Rusongë, në bënë kangën që kangën të shofje. Në me thonë, Rusongë si festival është festival i cili ka fillu për mi bashku disa shtete. Për thjesht edhe për arsye të kulturës tëne, traditës që kanë pasë, edhe për arsye politike, në periudën dhe vetëm kurveç ka fillu, edhe në anën tjetër për arsye kulturore. Ka fillu si i tim. Mande ju ka bashkangjit, si vetë e kemi edhe Australinë, dhe thonë bashkangjitet. Nga është shumë interesantë, unë e ku përjetu vetë, kanë ardhë njerës prej Australistit, më kanë zgjatë dorën, me mulu e tjera, dhe kjo është shumë i popularizu në Australi, festivali. U më taku, dhe thonë, në Azerbejxan shumë njerës prej Australisë. Si vjetë Australia me pjesë. Qëka po dhe thonë, Australia nuk është pjesë e Evropës, kontinentën vete. Mirë po e kanë marë, si vend i cili merë pjesë në Eurosa. Më po shpresoj që Kosova me pas mundësin, me u paracit, nuk du me thonë me u paracit me kankë autoktone, që gjithse si ka me vri suksesi. Unë qka mendoj, unë prapë besoj edhe mendoj që kanga originale, e veçante, qëfar dhe forme, është autoktone, është super moderne, së është me nasi, as pat cilit gjanëri të kanë, asa qëfar elementi, zdo me thonë që me pas element 100%. Mirë po veç duhet me qenë me të vërtet originale.
Qofse ka originalitet, edhe ka sinceritetin, kret atë kong, artistik po flas, atyre ajo kong, me siguri kong, po sukses. A fiton, a se fiton, pra po thome edhe është pjesa politike, aty redin, gjithë që zhvotohet, kjo voton ata, ajo voton ata, këshin, edhe në është shumë e fështirë të mendohet nga kuptim, po në qofse me të vërtet e kini kong që lem për shtypjet mirë, edhe kini artist i cili me të vërtet është mega në skenë, pa diskutim që mundet më fituaj. Rego Ferran, të arretëm të fundi pjesës të dytë, i kemi edhe pak pytje për pjesën nga tretë, e vazhdojmë pastaj, e ndjekemi pak publicitat dhe këtejme në pjesën e tretë. U rikëthërëm bashkë me pjesën e tretë emisionit Profil, me njëve sonë të është Floran Boshnjaku. Do të pa tjetër para se me fillu me pytjet e fundit për Florentin, unë me i falim dëru ata që në bështesin këtë emision, Kleksograf dhe Redrej. Ndërsa, Floran ka rritë direkt në pytje. Për pora o ditë shumë letë zhonërët, ju ndalu zhonërët e muzikës, u ndalu moderni apri kotëlorës. Ta shu bo një farë përzimje e zhonëre vashtu nuk po mirët vesh që farë zhonër i ta më është. Dhe që ka me nënti për këtë dukurime fanë ashtu? Po, muzika moderne e ka bot vetën. Pjesa pequj popullore e në kërkim të prezencës sa ma shumë edhe të moshat e reja, normalisht që kërkojnë edhe ritme edhe stile muzikore cilat janë ma moderne. Pra pëndërlidhna me atë bisedë, dhe me thonë që tashma heret ka hupa kësaj originaliteti. Kur hupa originaliteti, ma ndejë sepse ti mund është mi bashkëdyzu ose mi lidh stilet muzikore, cilat janë tradicionale me rite moderne ose me kutadime. Mirë po, kur edhe ajo te kaluat via kuqe, ka shumë kanë cilat e kanë te kaluat via kuqe. Ki aq ekstreme të mdoja, ku e ki një kanë. Mos vetë talavata që ujë dhe me thonë ndërlidhme me diçka pa shije, sepse ka dhe talavat që ashtë të bëme super e lidhme me shije me moderne, pa diskutim që ka me pa sukses. Po ku shumicën e ki në kërkim të asaj që e ndërlidhme me diçka që me të vërtet nuk ka kuptim, as artistik, as kur farë kuptimi, ndodhë kjo që ka ndodhë sa. Për atë arsye edhe stilet më ndej jënë përzi, publiku është i hutum, njerësit të prodohin atë punë, jënë të hutum, ke kanë sakt se cila është rruga, qka dojnë, ose ku dojnë, ka kantarë cilë nuk e kanë të kjartë, dhe thonë, a e dojnë këtë rruga, apo e dojnë këtë rrugë. Për arsye, pra po thëmë, tregu të ne është shumë në kuptimin e shqitjes, dhe thonë, të ne nuk shqitet më muzika, nuk plehet muzika, nuk konsumot muzika, për fatë keqë. Të ne ka prek në dyshemen, fundin, saj përket pjesës komerciale. Për atë arsye edhe ndodhin gjitha këto probleme. Mbrojtja institucionale nuk ekziston, ligji ekziston, nuk është ende i funksionalizuar me 1 milion telashe, mediumet i kanë probleme të veta, domethënë me një ambient ku është shumë vështirë me ekzistuar, çu është thënë fillim. Kështu që kredi këto kanë ndikuar që edhe pjesa artistike me qenë në konfuzë, domethënë mos me qenë as originale edhe stilet me dhe lidhë, po se cilin të kërku diçka, thjesht të kërku diçka që suksesin të bjen nesër, sepse për shembull, kur dikush një këngëtar e bën një album, e në atë album i cili ka dhe këngë, për para ke mujtë me bo një këngë, cila në është pak ma komerciale, ma ndëgjume, po ke mujtë me bo dhe këngë, cila ti ki pas dëshirë, mu i identifiku si artist. Albumin ditë sotit nuk ekziston, është e pamundur për dikon me bo një album komplet, kështu që se cili që vjen për me kriju një kong, ose me bo një kong, a i më ndoa nesër aja kong, me qenë në kokë se cili të send, me qenë hiti ma i madhë në botë, edhe me përfitu sa ma shumë prej asarë. Dhe me thonë, nuk ka prej atëne që ka dëshirë shumica, dhe me thonë, me ndojnë këtë formë. Kur me ndojnë në atë formë, shikohen gjitha rrugët, ma të shpejta, të mundshme që mu bodi qka që me bujta e kamë, po sukses. Kështu që kretë të janë shkashet cilat ka ndodhë, a mundet mu regullu, pra po thamë, nuk e mbarët për një njeri, nuk e mbarët për një institucioni, mbarët për shumë faktorve,
që kjo situa pak që më duhet. Ka shumë këngëtarë tonë dhe artista që synojnë një ditë me arritë me shpërthim tregun internacional. A kemi asi artista që janë të pregatit në dështë adhe psikisht për atë treg? Tregu jashtëm kërkon, tregu jashtëm kërkon përgjithësi edhe kërkon veçanti tjera. Për fatë mirë ne kemi këngëtare, këngëtare kisha më thonë, është edhe këngëtare ka, cilë janë gatshëm artistikisht, cilë kishin mujtë mi bo. Unë mujtë me thonë që janë ndoshta në 3-4, cilë une i mendoj si yjet, cilë kishin mujtë me dhezë në skenën internacionale. Për fatë kesh pra po thonë, për shkak kushteve dhe pamundësive që mas pari Evropa nuk po na jepë, për me pas mundësi, si do më strit, me dal jashtë me pa ma shumë, me bo lidhje ma shumë, edhe normalisht që njeri kur del jashtë edhe shë edhe vetëm, ande i kuje, një raport me qka ndodhe në botë, sepse ti mundesh me vendu që ok, unë jam maj mirin botë, po del 100 km ma makne edhe shë që si e ka heq, edhe do me thonë balafaqosh me realitetin, ose në anën tjetër mundesh me qenë shumë i mirë, me të vërtet shumë i mirë, po më ndihë balafaqosh me realitetin tjetër, e si kje shumë i fështirë depërtimi në trek, ku ti nuk një njerës, nuk i lidhje të duhuna, nuk i ki pare të duhuna për me hecë, sidomos që ose flasim për tregun Amerikanë, e si kje është tregun nëmër një në botë, për me hyë në trek, më stëmë është gati e pa mundë, për sidomos për kantarë, me e shojmë që në trek shumë pak shre kantarë, që i kanë hajde të amarin kushtet më të mirë se na, po janë një si shtu afer, prej Polonis, Qekis, Sloven, Kroate, Kutadione, nuk shef do me thonë t'i kantarë cilë kanë standardin afer të po thonë, më të mirë, cilë kanë lezë në atre, e le mund t'i kush prej këtu. Shumë, shumë e fështirë, pra po themë, që ose flasin për stil modern, më stilin modern ata e kanë shumë t'kutimu. Vetëm një formë mund të më qenë me vërtetë në diçka shumë e veçantë që ti mundesh më shku në këto tregje me. Këto tregje janë kryesore. Pra tregu amerikan, tregu anglez, tregu gjerman. Do të thonë po drejt të vërtimin në këto tri tregje më së pari thesi i një këngëtari ku ti dush me këndu në gjuhën angleze apo gjermane duhet më qenë perfekt. Sepse në momentin që ti nuk e sjell aty dikon, mundet një këngë e cila po thamë, mundet me dhezë me një kangë e klabit, ose një kangë cila dhezë për një arsyt dveçantist, cila është totalisht aot, jashtë konceptit të në shkandegjoni edhe ju pëlqenë, dhezë, mundet me dhezë. Mirë po, edhe ajo kangë dhe me thonë kërkan një rrugë, kërkan një mundësi të publikimi, nuk është atë që letë unë e përbaj një kangë e përqaj në Amerikë edhe ata e marrin atë kangë, kam ju pëlqy dhe kam me emel shumë. Jënë me qindra mija njerë që e bojnë atë unë, i dërgojnë kant edhe presin suksesin. Në Amerike për kretë bota i kanë sytë atë, edhe ne i kemi sytë atë. Pra është shumë, ma e letë dështë e kështë me qenë, edhe ka shkëndia, do me thonë, ku për shemull dikush për një arsy e kanë dëgju një kantarë tonë, nëse ka pas suksesin në Kosovë dhe kanë rritë një interesim dështë paka shumë për atë njeri. Do me thonë, shumë ma e letë, është rruga prej Kosovës, se me shku përshemë në Amerikë edhe me hitë direkte në Amerikë. Ndrysh është kur ti dikuj mundesh me shku një letër dhe mundesh me më thonë shiko YouTube, klik për konta, kjo është puna jeme, këta e njerë cilëtën për cilë, përshemë Instagram, Facebook e tjera, edhe ata e shojnë atë bazë të madhe, të fansave mundet paka shumë me u orientu që... Bile me ta dhoni mundësi me... Po që mojë dhoni, ok, kjo njeri po, kjo njeri diçka publika, s'pa ku ta ndëgjoj, në me thonë bazë të asaj. Po që ka ndodhë mra, pa me të vërtetë është shumë e fështi. Pra po thamë, janë shumë që kemi rastin e Rita Orës, dhe më thonë, Rita për fatë mirë ka dhezë, është tyllë në kretë botën tani, dhe ka qenë momentin e duhun, vendin e duhun, dhe fati saj ka qenë që është kërësa. I ka, dhe më thonë, ato të mirat e veta, dhe më thonë, ka zonin karakteristikat e veta, për cila pëlqehet, dukjen e saj, paracitjen e saj, skenike, tjera, tjera. Mirë po ka dhe kanë të arë tjerë, që me siguri janë, po ashtë mirë sa... Po ashtë ma shumë të mirë, do. Sa Rita, mirë po pra po thamë, ajo, jo veç ajo, po që ashtu funksionon e gjithë botët, dhe me thamë,
se me qenë ashtu se cili është bojull, se cili është bo njeri ma i mirë në botë ose njeri ma i pasë në botë. Po pak a shumë edhe ata njerës cilëti përcaktojnë regullat, ose ato kompanije cilat i përcaktojnë regullat, i kanë interesat e veta, i kanë njerës të vetë, edhe i shikojnë. Pa varësisht, kretë këtëne që i bisedunë, që ti mund është mi pasë, që ose ata për një arsye nuk ju pëlqenë, nuk mund është me jetës. Kështu që unë po shpresoj që me pasë sa ma shumë rita, më artë për i Kosovës, për Shqipnisë, pse jo? Ndështë tani ditë? Pse jo, ndështë tani ditë nuk i dihet. Pra po thëmë, ne kemi sytë edhe të ne e pëlqejmë, ne jemi shumë të lidhëm, jo veç me muzikë, më shumë se edhe jemi të lidhëm ka përëndimi, e dojmë, e kemi dëshirë, pjesë madhe, po plasë sidomos e popullatës, i pëlqejmë edhe kemi shumë popullatë cila jetojnë prej Amerikës, në Gjermaninë, në Zvicërë, në Suedië, në Anglië, kemi mërgatë shumë fort, do me thonë, gjithë se jemi të ndërlidhëm me përëndim. Edhe do me thonë, aja gërshëtimi i kulturave edhe që po e bëndë vetën, do me thonë, me pas qenë rita, me pas shku prindë të sajnë Angli. Nuk është këto gërshëtimi. Me siguri, pa diskutim. E një italit, do me thonë, e një italit e cilë e ka rinë në Prishtin, mos me pas shku, e një italit do shta kështë qenë këta dihune, tani, e në Prishtin. Për atë arsye po them, me pas mundësia që diku i jepet mundësia, apo levizja, apo kemë edhe shumë njerëz gjenerata dytë si do mos trive, futbollera, kantarë tjerë, do të thonë, ose instrumentalista tjerë, që kanë pas suksese në për Evropë, nuk për këtë arsye që të përmendim. Që shpresoj që ka me na u dhonë mundësia, kapacitet kemi njerëz, po thonë, fatmirësisht vetë e kumë provu këtë sukses, në momentin që mu ka dhonë rasti, do të mu tregu suksesin. Që e shetë që i mundesh me qenë pjesë e botës pas një problem, vesë në vëjitet, pak esë më shtyri dhe pak esë më ndonë në cilë ashtë. Të mbrojmë pak tema, e përmende Komisionin për Drejtat Autoriale. Qka është sakt kjo shoqatë? Qka bënë sakt? Shoqata është e krijuar që 3 vite, e cila miret me administrimin kolektiv drejtës autorit, ku është shoqata vetë me paka shumë në rajon se shumica shoqatave përbajnë autorët veç, mandej producentë dhe interpreti kanë organizatat e veta apo shoqatat e veta. Ne masi e kemi kriju vonë dhe s'ka qenë e kriju në deri këtë moment, për para ka egzistu në ishë Guslavi, si e tjilë, mirë pa jo është shumë veç në fillim të viteve në dheta dhe nuk ka egzistu dhe më thonë në vite tana. Edhe mas shpërbarjes i Guslavis edhe ligji dhe më thonë, nuk ka leju që ajo me vazhdu, ligjërisht nuk ka mund ajo shoqatë me vazhdu, sepse atyre kanë ekzistu ligje tjera, forma tjera të administrimit kolektiv. Edhe kjo shoqatë, do me thone, ka për detyrë që ne kemi edhe licencë, e cila u obligon se cilin medio, i cili shfrytëzon punë autoriale, me i rëmbursu, apo thjesht me i pagu, autorët, interpretët dhe producentët për punën e tyre. Fatkeq, i kemi të ngajt që sa, unë jam të ngajt dhe është viti 3-4 që jam të shpenzu shumë kohë, shumë energji, të shpenzu dhe të holla prej gjepit e për mu realizu, për hirë të shumë sendeve. Thjesht një anis me funksionu në kja punë. Për fatkeq, ende nuk u marit që të nashkruj kontratën e parë me ndonjë me dhjumë. Për fatkeq, po tham edhe të këti vendi, sepse ky vend nuk po bënë presion ma shumë, ose nuk po kryon mundësi pra që ky ligjë të realizohet. Nuk është puna që unë presë që ne kemi më bu milionera, që dikush po me pagu, ku me ditë ca. Ligjë është shumë në rëndësi me hynë funksion për këto arsye, për kretë këtë bisedë që e bojmë në emision, për kretë këtu të lashe, cilat i përmendhe në emision, këtu të lashe është e vetë një formë që me unisme u regullu, është që ose ky ligjë që unisme funksion. Nuk është probleme se sa tolla na kemi i marrë prej X vendit ose atyre cilët kanë obligime ndaj neve. Jo vetëm, duhet të thonë, jo vetëm mediume, po edhe restorani ka obligim ndaj neve, ka edhe hoteli, edhe ku do që shohet muzikë, duhet të thonë, mënyrë publike, se cili ka obligim ndaj neve për pagesë. Po prapë po them, nuk i presë që ato tolla neve, kumë i ditë kanë me nabo milionera. Thjesht është shumë e rëndësishme me funksionu ligji gradualisht me marrë deri te ajo e drejtë e cila neve, ne nuk po kërkojmë diçka që nuk na takon, është diçka që neve na takon edhe është obligim ligjor që
kushdo që shfrytëzon muzikën është obligim ligjor të paguar për atë punë. Dhe normalisht ose funksionon ky leç kret këto probleme gradualisht. Normalisht nuk bëm brenda natës, po ka më nevojit një kohë, po kjo është e vetëm fond këto probleme, këto telashe cilat i kemi. Zhvillimi edhe artistik, edhe muzikor, edhe stilikisht gradualisht që kërë vend më shumë. Për fatë keq, është ka zgjatë, unë ditë për ditë u piko, javën e kalume prapë këmë qenë disa takime, prapë këmë pas takime, këtë javë që vjen prapë këmë takime, këmë takime me shumë njerës cilë janë ndërlidhen për interesat e të më thonë drejtë të santorit, po shpresoj që sa më shpejt realizohet, mi po me këtë vullnet është shumë më rëndësi që vullneti politik tjetë për mund më realizohet. Me këtë vullnet momental, për fatë keq, situata është edhe që është. A përfshin kjo edhe drejta tutoriale digitale, për mendoj, ku vetë fundi do ishë në mod YouTube-i, këto edhe po krijon ka gjatë shumë probleme? Shumë njerëz nuk e kanë të qartë, do me thonë, shumë njerëz nuk e kanë të qartë se si funksionan ligji për drejtën autore. Po është drejtë, do me thonë, është diçka që asone personalisht nuk kum qenë njoftu në momentin që kum marrë këtë përgjithësi, kum lexuar shumë që mendoj, që desh mi kry një fakultet shumë lehtë kisha kry. Aq shumë kum studiu, aq shumë kum, më thonë, shku në shumë takime në Sloveni, Kroaci, për me marrë informata, për prej dorës parë, kum lexu, më thonë, edhe ligjet, edhe tash i di edhe ligjet, edhe di disa sende të cilat, ndoshta mund të përpasin, po i kum su prej zorit. Ligji thot, drejta e autorit është e pa tjetërsushme, është për spjegoj shumë thjeshtë. Autori e mban drejtën e punës vetë, autoriale. Interpreti e mban drejtën për interpretimin e vetë dhe producenti e mban drejtën e producentit për atë punë e cila punon. Tani, kur ajo punë finalizohet, se cili e mban drejtën e vetë? Tani, kur delin YouTube, asë njoni s'mundet për pretendu që vetëm aji e mban drejtën e autorit. Se cili përfitim që vjen, se cili përfitim duhet me unda. Asë njoni nuk e manë drejtin ekskluzive, që me thonë që veç unë e kam drejt për këtë punë ose aj ka drejt për atë punë. Me thonë se cili e manë drejtin e vetë në drejtin e publikimi. Me thonë YouTube-i për shemë ose publikimi digital është njëtë si publikimi analog ose si CD-a. Me thonë prapë kemi të bojmë me drejtë autorit. Veç ose në shkruaj një kontratë tjetër. Këtu dhe ishta me dojë, se ka kompozitorës e studio që nuk bojnë kontrata kur e goditin, me thona, ashtu kur e bojnë pazar një kong. Edhe këntuari me ndonë unë e idha shparët, konga është komplet e jamja, unë kom drejt krejt përfitimet. Nuk është edhe me leqë, shrunë edhe leqë dhe me thonë. Është autorin, që apëse unë jam autorin i kangës, pa varësisht a kam kontratë, apo s'kam kontratë. Në rrasë që nuk kam kontratë, aplikohet automatikisht ligji. Që apëse unë kam kontratë, cila specifikon ndryshe prej ligjit, atëre hynë në fuqi ajo kontratë, cila thotë ndryshe prej ligjit. Mirë po në që apëse edhe nuk kam kontratë, unë jam autorin. Vetëm që apëse unë e dikuja ku në shkru, që kërkush nuk e në shkru, edhe autorsia nuk tjetërsohet. Okej, e dona po t'aja kangën për 10 vjetë, 20 vjetë sa më nasi, për pjesën, do me thonë, pasurore, që përfitimi i cili vjen për 10 vjetë ose 20 vjetë, e merë x personi ose x kompania, mirë po në asë një mënyrën, autorsia nuk mundet më tjetërsu. Së mundet më që me gjesë, me thonë, po unë tash po pritë se po t'aja pa autorsin ty. Aja nuk mundet më ndohë, ligjërisht, po në asë. Qka, do me thonë, pjesa pasurore, po, mundet më bu më kontratë, ku në mundet dikuj mi ajo drejten për një kohë, po për shfar dhe përfitime i cili vjen, mundet mi ajo në shkru kontratë. Rastë unë, në qëfës në nuk kam kontratë tjilë, e cila specifikanë, e cila thotë, une po të japë ty drejten pasurore për kaq vite, atyre automatikisht t'in ligjë në fuqi, i cili thotë, autori e ka përqindjën e vetë, interpreti e ka përqindjën e vetë, producenti e ka përqindjën e vetë. Në qëfar do përfitimi cili vjen? A është përshqitjes dishtari? A është përshqitjes prej publikimit? A është prej CD-s? A është prej qëka dhe qoftë? Ajo ndarje ka më bo simbas tarifave që janë fuqinë. Vetëm që përse do më thosë vësë më potë është. Këtu e kanë keq interpretu shumë njështë për shkakt interesave të në. Zonë kantari ka dhënë, okej, unë e ku pagu kangën. Kantari pagu në kangën për realizimin e kangës. Kantari nuk e pagu në kangën për me marë kangën e drejten e autorit, nuk mundet me marë një kangë time, cilën e ka pagu edhe me pretendu që aje marë drejten
pastorore të asaj kanës, në asë një mënyrë, nuk ka teori. Ska legjën botë që ta lejën atë, po, a i mundet me pretendu e ka pagu kangën për realizimin e kangës, për prodhimin e kangës. Qëse producenti është a i cili e ka prodhu atë kangë, a i e banë drejten e asaj. Qëse interpreti është a i cili ka investu, a i mundet me majtë pandit drejten edhe të producentit, edhe të interpretit. Në më tonë sepse vetë ka investu, s'ka investu asë kush anash, a i manë ato dy drejta. Mirë po nuk mundet a i me majtë komplet drejtën e autorsisë dhe me pretendu që vetëm aje ma në drejtën e dhe çdo përfitim që vjen mas asaj është i ti ose i asaj. Njëjtë të senë, në nëmë, ujë edhe unë e mujë me pretendu si në basë kësaj logike që ajo kam, masi unë e ku punu, unë i kom drejtën. Shumë njerës, pra po thamë, nuk e kanë të kjartë ligjin, autori është përmbi të gjithë edhe në legjtët, është autori i muzikës, as i tekstit, as orkestruzi, as kantari, as producenti, shkru në legjtë. Thot, për domethënë drejta morale, thot, edhe nëse përkundër ki kontratë, edhe nëse pagesë ki bëu, edhe nëse gjithaj ki bëu, autori është i cili mund të zonë diçka, unë e tërheki këtë këngë edhe ditën e mirë. Edhe nuk ta ndalon, domethënë gjykata as ligji. Shihet këtë ligj edhe me pun kështu pagesa e tatimit, përfitimeve. Pa diskutim. Konse cila këngë, nesër e cila vjen përfitimi prej çfarë do forme. Po. Përfitimi i cili vjen prej asaj kangë, prej drejtës autorit, ajo s'ka qare pa u tatimu. Dhe më ka shumë shtete, unë ku bisedu që me bëndë është edhe ne atë sistem, që para se ato parët shpërndohen të autorit, po, paguhet taksa edhe mandej që autorit. Ose forma tjetër është që të paguhet bruto, edhe mandej kantari merë përgjithsinë, a dona me pagu taksa s'do. Mirë po regjistri, pështashtu, e ka auditin i cili bëhet njërën vjetë, qëpse mandej administratat tatimore shërë që është artë përfitimi për x shumë edhe nuk është pagu tatimi, ka punë me atë përsan. Por shumë ma letë edhe është shumë e letë me u bo marveshja me administratat tatimore, ku momentin që vjena i përfitim ose ndata i përfitim, sa do që është a i përfitim, 1 euro, 1 euro, pikës pari pagu të taksa, mandej shkon fitimi neto pas shpenzime. Pëndrojmë temën me që jemi të me gjithë të obligime, këto angazhime, sigurisht kesh shumë pak kohë në kalim të familje. Sa është e rëndësishme për kroja atyne në këtë punë që të bëm? E mirë është që unë studion e kom e shpik, edhe unë i kom shumë afer, se për ndryshe, zdi që ka keshë ndodhë dhe në këtë moment. është shumë e fështirë me gjithë këtë tempo, me këto angazhime, me pas me qenë 100% për familje, dhe në fa, shumë e fështirë. Unë mundona, prapo thonë, fati është që fizikisht jam shumë afër, dhe në thonë, se cila ko e lirë mundet me shfrytëzu edhe ajo e kompenzon atë mos prezencën time në shtëpi ose në familje. Ko mundona me gjithë, nuk gjej ndoshta gjatë ditës ku më ditë sa, po në momentin që unë ditë lirë nuk kam me thonë, për shembull edhe diela është e lirë ose kështu. Është punë pa orar të saktë. Po orar pa saktë. Ose vjen një ditë dhe thonë, këtë ditë s'do të punoj, edhe atë ditë do të thonë mirë me familje, pastaj komunikom me vajza, edhe mi marr vajzat edhe punën se tani ose ku ta diçka në vonë. Po mundona, po atëherë kur e baj atë kohën e lirë, e baj pa kompromis, do të thonë me vërtet për mi ha kompenzuar atë kohë që s'kam qenë me ndoshta me familje. E kam këtë voglën e cila i ka 3 vjetë, ajo ka nevojë sa herë që shkojnë në shtëpi, ajo mbret me top, me lujtë me top. I pëlqen do me thonë edhe e shohë se sa e ndinë edhe atë mungesën, po prapo thonë mundona e haroj edhe lodhin edhe çdo sen tjetër mundona me qenë 100% mandi për familje. Po prapo thonë ashtu është tempo mjaft e vështirë, është nuk është punë lehtë, kërkon shumë, prapo thonë kërkon përgjithësi, kërkon kohë, kërkon angazhim, kërkon me dalë me njerëz, mu taku, me folë, kërkon që edhe prezenca për shemë, në për me diume, për të adiune, gjdo sekund, ose gjdo minut, është një farë angazhimi, nuk ka shumë qëtësi. Po, më ka pëlqy, e ku ndesht, ja pa për shahajre. Pytje e fundit, qka nëse një nga prej vajzave dhe me ju botën e muzikës? Vajza madhe në fakt është për stepër me talentume edhe e shkon shkollë muzikës për piano edhe këndon, në ka një vesh fenomenal e ka.
edhe me siguri ka përgjosëm që dhe kuej me ka Akademin Krime Personi Këndim. Shtu që i ka kretë gjitha predispozitat. Unë nuk kom deshtë, dhe pse ja tash e më prillin gushtim dhe vjen. Deri këtë moment nuk kom deshtë unë me qena i cili e shtynë, ose thjesht nuk me jom shumë kunder asaj që shumë prind insistojnë që thmija i tëne me zërë në rritë, sidomos në muzikë, ose me boja emën, ose me dalë, unë jam shumë kunder, dhe me dhonë një thmi i cili ka krejtë mundësi. Me zërë, po. E ka një babi cili punon për gjithë, edhe një babi cili nuk i bën këngë asaj. Për njëtën arsye, pra, sepse jam shumë kunder asaj që një thmi me një moshë tre, qëse ai vendos vetë, qëse vajza ime vendos vetë, pa diskutim që unë ka me qenë 100% më rapa asaj, momentin që ajo vendos vetë. Po kur s'ka me qenë une iniciatori asaj që me e marë edhe me e këshpërdor edhe talentin apo edhe ato që ka ajo, ndoshta nuk është e sigur të në këtë moshë, sepse në këtë moshë fëmijët kanë qef edhe më bo pilot, edhe ka qef më bo maneken, edhe astronaut, edhe me knu, edhe kretë kanë dëshirë, dhe me thonë, edhe janë të pa përcaktun saksirë se që ka duhen e një. Për atë arsye ku ndërgua dhe është shkollë muzikës për piano, është mirë që më në orë, është e njoftume me botën e muzikës, po në momentin që ajo vendos, pse jo. Mirë po, unë jam prapë për sërës, jam shumë kundër insistimit, ose unë me qenë aji i cili janë zgjedhë i rrugën të njësë. Kështu që letë mbetët koha, në qovë se dënë, mrapa ja. Për gjithë shikues të emisionit Profil, për sonte, këto ishin krejt pytjet, për atë, faleminderit shumë që gjithë e ku për neve. Faleminderit shumë. Shpesi që nuk të kena luëm me shumë pytje, ke kalu mirë. Jo, faleminderit shumë Zico TV-s, faleminderit e në përshëndes shumë të rastin, edhe të përshëndes një kontiv Zikon, në cilin kemi bashkunu me vite, edhe përshpesaj që edhe Zico, edhe mas një 20 viteve tjera, prapë më thirë në mision që të dytë janë dhe t'jemi në regullë, ma dhe i folim për plesni cilat hapa jemi të i pi, atë zemrës, atë tensionit, jo më për muzikë. Po gjithë zësi, po shpresoj që kem të regime me të regu, edhe kem që ka me të regu dhe mas një kuve. Falem dire shumë. Falem dire.